Një operacion i zgjatur rreth 6 orë këtë rutinë ka qenë nga koha që po qëndron në Kosovë. Kirurga australian Paddy Dewan, mjek i cili po bën mrekulli tek fëmijët kosovar. Edhe pse i lodhur nga operacioni që i zgjat me orë të tëra, Dewan në një intervistë ekskluzive për arbresh.info tregon që vjen në Kosovë që nga viti 2011 për të shëruar raste të rënda që mjekët të Kosovës nuk mund t'i kryejnë. Po keni që vjen në Kosovë për të zhvilluar operacione të ndryshme për fëmijët dhe si keni vendosur që të vini këtu për të kontribuar për shëndetësinë? I first came here in 2011. And the first contact was through some patients who were coming from the Balkans to Australia, and then there were some community members in Albania that in Australia that connected with the Albanian community both in Albania and Kosovo. So we came, first visit was to Kosovo in 2011. Për parë kohën vitin 2011, kontakti i parë ka qenë me disa pacientë të Ballkanit të cilët kanë shkuar preterve tona të cilët kanë shkuar në Australi, mandej në përmjet tyve ka rarë në kontakt me komunitetin shqiptar i cili jeton dhe vepran në Australi, edhe ka fillu dhe me thonë mënyrë të regullt me arë në përmjet ndimesës tyve në Kosovë dhe në Shqipëri. Kirurgu australian shpjegon se që nga qëndrimi fundit që pati në Kosovë, ka shërua rrët 110 fëmi. Sa rastet të fëmijeve keni shëruar dheri më tani? There's been 110 before this trip in Kosovo and 110 in Albania, different patients, but some of them have had two or three different episodes of surgery. Para këtij udhëtimi kanë qenë 110 pacientë në Kosovë and 110 also in Albania, dhe 110 po ashtu në Shqipëri. Cila është eksperienca juaj në shëndetësinë kosovare? There are some things that need to improve in the facility available, so the instruments and the buildings, but there is a new building being built. Ka disa hapësira për përmirësime si në domethënë objekte dhe në instrumente, por duke marrë parasysh që është ndërtuar objekti i ri, shpresojmë që nuk do të hasim probleme të tilla. Më shumë ta nës logjistike kisha thënë. Logistical, we can say. Also, around the world, there needs to be more focus on quality assurance for children's care, and by me being invited here, it shows a commitment to improving quality into the future. Po ashtu në përbot, gjithë në çdo vend duhet me pas kujdes të veçantë për sigurinë e cilësisë të shërbimeve të cilët i japin fëmijëve, edhe sigurisht që ardhja ime këtu ndihmon në rritjen e cilësisë të shërbimeve të cilët i japin fëmijëve. Përveç Kosovës, të cilat vende keni udhëtuar për të ndarë një ditë të mirë të sëmundur? There's 22 different countries that I've operated on in helping children around the world. Deri tani ka vizituar 22 shtete nëpër botë dhe ka ndihmuar fëmijëve që kanë pas probleme shëndetësore. In Africa, Asia, Europe. Afrika, Azi, Europë. A mund të shpjegoni eksperiencën me kolegët këtu në Kosovë dhe me prindërit e fëmijëve? The parents are very dedicated. Pas prindërit janë shumë të dedikuar ndaj fëmijëve të tyre. The colleagues that I work with are extremely friendly. Kolegët me cilët punoj janë mjaft miqësor. And they give me the honor of helping me learn about the patients and learn from things that might have gone wrong previously so that we can mend the children together. Edhe më ndihmojnë mjaft në paraqitjen e rasteve, edhe në referimin, domethënë se çka ka mujt më shku keq apo gabimisht në ndërhyrjet të cilat kanë ndodhur më herët paraprakisht. E nëna që pati fatin të apëroj djalin nga kirurgu Paddy Dewan, me dhimbje të regon për sëmundjen që sfidoj gjej 4 viteve që pati djali i saj. Por gjithçka thot se ndryshoj pasi që Paddy Dewan erdhi në Kosovë dhe djali i saj u operuan nga AI. Gjithashtu shpjegon se fal këti mjeku australian, prindërit kosovanu ka nevoj që t'i dërgojnë fëmijët të tyre për shërim jashtë vendit. Po, fëmija është diagnostiku afër 4 vite me megakolon dhe të shikarë mundësia më operu të doktor Devani, falimdurim doktor Moratin dhe doktor Salion cilë nga kanë mundësu. Në lemrun për kohën që do tjetë doktori këto, intervenimi është krytë martën, jem shumë të knaqën, ka pas mjatë probleme, që është dash pa tjertë të krytë të intervenim, është një mundësi e mirë për gjithë prind që disa nuk i kanë mundësit jashtë shtetit,
disa s'kanë probleme tjera, kështu që është mundësi shumë e mirë për ata që edhe është kryer në Kosovë pa tolla, pa shpenzime. Sa i ka gjatë operimi? Ka gjatë dikur rreth 3 orë. Është mirë që edhe reparte tjera të bashkëpunojnë me specialistë të tillë. Punën e kirurgut australian e vlerëson jashtëzakonisht shumë edhe drejtori i klinikës së kirurgjisë së fëmijëve, Murat Berisha. Berisha tregon se prezenca e këtij doktori ka bërë që të shpëtohen me mira jetë. Atëherë ka ndjerë shumë së pranë me zhvillogit të dërbis në nej. A më dhe një me në tregu se sa fëmi janë aferuar nga kjo doktor edhe si ka qenë bashkëpunimi me Padu Devan? Bashkëpunimi me doktor Pedi Devan, që është nga Australia, ka fillu para disa vite. Tash Pedi Devan më të thamë është pothuaj se pjesë e jona se dyhen vjetë vjen, edhe merët me anomalitë lindura komplekse, apo me nëjë komplikim që është kry ma herë. Tëmë raste të randa që kanë nevoj për një trajtim ma specifik, dhe këto raste kryen nga mësafiri nga Australia. Edhe sa për një presin që më operu i këto anomali dindro janë disa raste që duhet më operu disa herë, jo vetëm një herë, kështu që ka raste që janë operu edhe para 3 vite, në është atë edhe do të operohen këtë javë. Ashtë të ka që përqyru në këja me pas bashkëpunime edhe me doktor tjerë të huaj të reporteve tjera? Është e nëvojshme se shkëmbejen për huajat edhe është në aspektin profesional shumë e nëvojshme. A i thotë se në ditën kur vjen mjeku në Kosovë, a i qëndronë në salë të operacionit që nga mëngjesi deri në orët të vona të mbrëmjes, pasi që ka raste që operacionet të zgjasin deri me 6 orë. Tutje tha se gjatë kësa jave do të realizohen mbi 25 operacionet të fëmijeve nga PADU dhe UAN. Kjo na ka lehtësu shumë neve punën edhe në aspektin profesional kemi fitu të gjithë ne kirurgët e fëmijeve. Është e lodhshme, fillojnë operacionet 8, mbarojnë ora 9-10 mbrëmjes, janë fëmijë që ka nevojë për trajtime të tilla. E sa herë në vete viziton klinikën? Deri vitet e fundit 2 vjet vjen, ka qenë edhe si vjet në fillim vitit edhe tash. Është i rregullt, mendoj të vazhdojmë këtë bashkëpunim në të ardhmen për të mirën e profesionit tonë dhe për të mirën e fëmijëve. E kur vjen në Kosovë, doktore, sa ditë që qëndron? Kryesisht, planifikimi i tij është që të qëndroj një javë operon. Plani i tij për këtë javë kemi fillu të honën, mendojmë të vazhdojmë edhe ditët e punës, po edhe shtunë edhe ditën. Po notë. Sa fëmijë operon brenda ditës? A janë të shtira operacionet? Në varet shumë prej anomalive çfarë bëhet, çfarë intervenimi është, po mund të shkojë edhe 4000 ose 5. Ne mendojmë këtë javë brenda deri në fund të javës të realizojmë mbi 25 operacione që kanë nevojë. E sa zgjatë operacioni fëmijëve, deri sa ka zgjatë më shumë në një operacion më herë? Ka pas raste që ka zgjatë edhe 6 orë. Edhe tash prej mëngjesit, tash para gjysë ore veç përfundoi. Është një periudhë gati 5 orë gjysë. Kosova nuk është vendi i vetëm në të cilin doktori australian Padu Devan i kryen aktivitetet të tija humanitare. A i ka udhëtuar më shumë se 100 herë më shumë vendet të botës, duke kryer operimet të ndërlikuara pediatrike për anomali të ndryshme me të cilin preken fëmijet. Devan po qëndron në Kosovë që nga hana me qëllim të kryerjes së disa operacioneve të vështira në fëmijet të shtrirë në QKK, që vuajnë nga anomali të ndryshme.